Për detoni që nëse diagonalet e drejtëkëndshit priten në kënd të drejtë, atëherë ai është katror. Kemi drejtëkëndshin ABCD, diagonalet AC dhe BD të cilit që priten në pika O, formojnë me njëra tjetrën këndin 90 gradë. Për këto kushtet, duam të provojmë që ABCD-ja është më tepër se një drejtëkëndësh, pra është katror. Do të nisim arsyetimin duke u ndihmuar nga fakti që diagonalet e paralelogramit përgjysmojnë njëra tjetrën. Figura tonë është drejtëkëndësh dhe duke qenë se drejtëkëndësi është paralelogram, ne mund të thoshim që diagonalet e drejtëkëndësit përgjysmojnë njëra tjetrën. Pra, për rastin ton, pika O, që është pikprerje e diagonaleve, do të ndajë në dy pjesë të barabarta, diagonalen AC, si dhe diagonalen BD. Por, duke qenë se diagonalet e drejtëkëndshit janë kongruente me njëra tjetrën, mund të thoshim se edhe këto gjysmë diagonale që përfaqësohen nga segmentet AO, BO, CO dhe DO, do të jenë kongruente me njëra tjetrën. Në vazhdim shqyrtojmë tre këndshat që janë formuar nga diagonalet e drejtëkëndshit ABCD. Pra, këta tre këndsha janë BOC, COD, DOA dhe AOB. Të katër këta tre këndsha kanë nga një kënd të drejtë, pikërisht këndin që gjendet tek kulmi O i tyre. Dhe gjithashtu, secili prej këtyre katër tre këndshave ka dy brinj kongruente me dy brinj të tre këndshave të tjerë. Pra, në këtë mënyrë, këta katër tre këndsha janë tre këndsha kongruente sipas rastit brinj kënd brinj. Por në tre këndsha kongruente, përballë këndeve kongruente qëndrojnë brinj kongruente. Kështu në rastin ton, përballë këndeve kongruente që janë këndet me kulm O, qëndrojnë brinjët AB, BC, CD dhe DA, që në bazë të asaj që farë thamë më parë, do të jenë kongruente me njëra tjetër. Pra, kemi një drejtëkëndësh ABCD, tek i cili të katër brinjët janë kongruente me njëra tjetër. Por dihet që drejtëkëndësh që ka brinjët e një pasnjëshme kongruente është katror. Kështu që kjo çfarë nxorëm si përfundim është e mjaftueshme për të vërtetuar që drejtëkëndshi i paraqitur në problemin tonë, në bazë të kushteve që janë paraqitur këtu, do të jetë katror. Ushtrimi është marrë nga libri Matematika 9 i shpisë botuese Peggy me autor Edmond Lulja dhe Neritan Baba Musta.